që si pasoj, pikrish si pasoj e krizës, pra kece kishte ko më parë që ishte, kishte bërë kërë mkes në zërre, pra për rritin e qmimit, pikrish si pasoj e këti ndryshime në treg. Pra të pamjaftueshmëri së prodhimit nga ana e kekut dhe shtimit të nevojës për import të rrymës dhe pikrish pra për të kishte ko dhe qeveria gjatë asoj kohë nuk kishte marrë ndo një veprim, themi. Ne faktikisht kemi ministrin e ekonomisë, për të ofruar zgjidhje ose për të bërë një plan se si të dilim nga situata. E cila ka raportuar që ka qenë në komunikim të vazhdueshëm edhe me Zërin, mirë po edhe me institucione të tjera përkohëse në përcjelljen e kësaj situate, derisa faktikisht, më thonë, është bërë më evidente dhe ku kemi mbritur tek faza që faktikisht një pjesë e konsiderueshme e energjisë pra duhet të importohet, mund të themi që kemi një kapërcim të dushëm të çmimit pra me të cilën importohet, pra ka ai çmimi bazë për megavat i cili është dikon rreth 35 ose 45 euro që ne faktikisht e marrim përmes kekut, faktikisht kam pasur raste ku është blerë dhe me thane edhe dikon me 420 ose 430 euro për arsye se sa ato ishin çmime të cilat ishin në bursat ndërkombëtare për import. Edhe kjo krijoi pra një barë financiare e cila ishte për te trendit në të cilin pra sektori mund të parashikon të nivelin e shpresueshmëris krahas importit të energjisë elektrike dhe për atë arsye pra ne kishëm edhe një deklarat nga ana e kryeministrit që në këtë rast ne do të kemi një lloj subvencionimi ose intervenimi në mbulueshmërinë e shpenzimeve karshi importeve të energjisë elektrike, mirë po atë më thanë theksohet që këto faktikisht subvencionimet do t'i bëhet kekut, sepse keku mund të autorizohet që një për një faktikisht pjesë të importeve të energjisë elektrike, pra mund që ta bëj keku importin e energjisë elektrike edhe të futet në sistemin tonë energjetik. Keku ta kecë? Ja, kemi deklaratën që është për kekun. Kemi edhe vizitën faktikisht të kryeministrit të cilën faktikisht sepse keku nuk është që ka mungesë mjeteve për prodhim. Kryesisht kapacitetet kaç ofrohet? Kapacitetet prodhuese të tij janë deri në atë pikë, kurse për çështjen e pjesës tjetër të cilën duhet blerë ose duhet importuar, sepse del për te kapaciteteve veta prodhuese, pra mund të bëhet ky subvencionimi i këtyre mjeteve në mënyrë që faktikisht mos krijojë dëme të mëdha financiare për institucionet të cilat janë përgjegjëse në këtë sektor. Dhe a besoni që qëndrojnë pra deklaratat që me taksa para operat të taksa paguzve kosovar, para të shkojnë ose mjetët shkojnë të një kompani ose ndimojnë operimin një kompanije private, pra që të duaj të asigurante në qëfar do forme furnizimi me energji elektrike? Ne e shohim që kjo është një krizë dhe... Sepse vetëvendosja kishte qenë kundër, pikrish, pra kundër formës se si ishte privatizuar distribuimi kecit, formës se si çmimi dhe gjithçka që lidhet, themi, me këtë pjesë, vetëvendosja kishte qenë kritike. E qartë në këtë aspekt, pra, ne faktikisht edhe sot pashlajmin e këtyre qelive me qira, e faktikisht lëshimi disa qelive me qira, e arrin të vlerën, dhe me thanë 210 milion, e kurse kemi privatizimin e kecit e cilja është bërë dikon me 25-26 milion, kështu që edhe kjo është një farloj i deklarimi pani situatës në të cilën është bërë shqitja, mirë po këto pra i përkasin një periudhe të cilët ne mundës të do që jemi kritikë, do mësë dëshmërisht i bën zgjidhje situatës të cilën ne kemi aktuale, sepse janë proceset të cilët sa do që jemi kritikë, pra jemi në një situatë faktike dhe duhet bërë zgjidhje në mënyrë që të kemi një loj stabiliteti karshi situatës, karshi punizimit me energji elektrike, sepse dim që energjia është segment bazë për një zhvillim të mbështetshëm qoftë shoqëror gjithashtu edhe ekonomik, mirë po edhe tentimi që të mirëbahet pra çështja e çmimeve në sektorin e energjisë. Kështu që pa dyshim që në situatat e tilla, edhe shumë edhe nga vendet e rajonit, që kemi një intervenim direkt të qeverive në mënyrë që të mirëmbahet situata dhe një lloj stabiliteti situatës, sepse është për te i nesh, edhe domosdoshmërisht pra kemi të nevojshme që të përshtatemi rrethanave, edhe ju domosdoshmërisht si pasojë rrethanave të cilat mund të krijohen, pra të bartën pasojat e qytetarit, mirë po të mundohemi që të evitojmë pasojat e qytetarit dhe të kemi pra këto intervenimet e nevojshme në kohë në mënyrë që të bëhet blerja e importit e energjisë elektrike edhe në mënohet që të arrihet edhe një furnizim i stabil pra me energjisë.